Përshëndetje të nderuar telespektues të Drita Televizion. Do të jemi së bashku në këtë edicion informativ. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani dha urdhrin heroi Kosovës policit Afrim Bunjaku, i cili u vra dje nga grupet serbe. Urdhri u mor nga dy djemtë e tij ndërsa e bia lexoi mesazhin e lamtumirës. Ndërsa kryeministri Albin Kurti tha se nga dita e sotme asgjë nuk mund të jetë njësoj në Kosovë dhe faktet dolën shesha si para syve tanë dhe para bashkësisë ndërkombëtare. Efektivi policisë të Kosovës Afrim Bunjaku që u vra në kurjet të detyrës nga serbët në fshatin Banjsk janë bërë nderimet e fundit. Afrim Bunjaku është dekoruar sot nga presidentja e Kosovës Vjosa Osmani, e cila i ka akorduar titullin heroi Kosovës pas vdekjes, i cili është dorëzuar djemve të tij. Presidentja deklaroi se sulmi terrorist është organizuar nga Serbia, ndërsa kryeministri Albin Kurti tha se nga dita e sotme asgjë më nuk mund të jetë njësoj në Kosovë dhe faktët dolën shishazi para syve tanë dhe para bashkësisë ndërkombëtare. Jemi mbledhur në këtë ceremoni mortore për t'ia dhënë lamtumirën e fundit policit ton, rreshterit Afrim Bunjaku, i cili deri dje ishte gardian i sigurisë sonë, ndërkaq prej sot është hero i Kosovës. Ai ra në mbrojtje të rendit, ligjit, integritetit territorial dhe sovranitetit të Republikës së Kosovës. Ra në mbrojtje të dinjitetit të Republikës sonë. Prandaj sot, në emër të qytetarëve të Republikës së Kosovës, do t'i ndaj post-mortem urdhrin më të lartë të Republikës, urdhrin hero i Kosovës. Shteti ynë nga sot ka edhe një hero, ka edhe një kujtim më shumë për një njeri që me profesionalizëm e përkushtim ju dedikua mbrojtjes së Republikës për të cilën ra në krye të detyrës. Sot po nderojmë një hero të vërtet, një rreshter policie trim dhe vetmohues, i cili sakrifikoi jetën për sigurinë e të gjithë qytetarëve tanë. Për policinë tonë që me veprimet e saj profesionale dhe të guximshme dje e pamundësuam një skenar më të gjerë kriminal e terrorist. Le ta themi qartë edhe sot sikur se dje. Afrim Bunjaku u vra gjatë një sulmi ndaj policëve të Kosovës dhe ndaj vetë shtetit tonë, nga një grup personash shumë të armatosur dhe të pajisur rëndë, të trajnuar profesionalisht dhe me plan, të përkrahur politikisht, të financuar materialisht dhe të mbështetur logistikisht nga Serbia. Reagimi profesional i policisë sonë rezultoi me eliminimin e disa terroristëve e kriminalëve, arrestimin e disa të tjerëve dhe neutralizimin e gjithë grupit të tyre, si dhe konfiskimin e shumë armatimeve dhe mjeteve të tjera mbështetëse logistike. Nga dje, asgjë nuk mund të jetë më njësoj. Faktet dolën sheshazi për ball nesh, në sytë tonë dhe të bashkësisë ndërkombëtare, si dhe në sytë e secilit që ka kurajo dhe vullnet për të parë të vërtetën e rajonit në të cilin jetojnë. Vajza e policit të ndjerë, Arbenita Bunjaku, ditën e sot me foli në mbledhjen për kujtimore për babajnë e saj, me zërin që i ndridhej dhe me lot në sy, ajo i ka kushtuar disa fjalë heroi të saj. Heroi, babajim, sa vështire kam të shkruaj për ty babim. Para kohë, unë beta jetë, ku se kam besuar. Ikja jote, babi, në la një plak të madhe në zemra tona. Babi nuk e di si të jetoj unë pa ty, si të jetoj unë pa herojnë tim. Hyra brenda në shtëpi dhe ty nuk të pash, është shumë rëndë për mua. Vendin tënë në shtëpi nuk e zëvëndësën askush. Të gjitha na i vesove, për si të jetojnë pa ty asnjëherë. Me madhë dhe me dhimbje do të përkujtojmë gjithmonë herojim
babaje. Më ngjisin e të dielës, një pjestar i policisë së Kosovës u vra pas sulmeve nga një grup i armatosur në veri të vëndit. Reshteria Frim Bunjaku u vra në hyrje të fshatit Bajnës në Zveçan. Gjatë shkëmbimit të zjarrit u plagosën dhe dy policë të tjerë, të cilët ndodhen të jashtë rrezikut për jetën. Lideri opozitës Sali Berisha e cilësoi kryengritjet e armatosur të organizuar nga Serbia, ngjarja në një ditë më parë në fshatin Bajnës në komunën e Zveçanit, ku mbeti i vrarë polici shqiptar Afrim Bunjaku. Në një deklaratë për mediat, Berisha akuzoi Beogradin zyrtar se synon të krijojë një konflikt të ri në Ballkan. Nga ana tjetër, lideri opozitës Berisha akuzoi kryeministrin Edi Rama se u ka bërë i hon kërkesave të Serbisë dhe nuk ka mbrojtur interesat e shqiptarëve të Kosovës. Ish kryeministri Sali Berisha e ka quajtur terrorist sulmin në veri të Kosovës, ndërsa u bëri thirrje demokratëve që të dorëzojnë presidentin Aleksandar Vučić në Hag për genocid. Për Berishën, Serbia po përgatitet prej muajsh për këtë skenar me futjen e mercenarëve rusë dhe përgatitjen e fundit. Sulmi i djeshëm terrorist në manastirin e Banjskës ishte fillimi i kryengritjes të armatosur të organizuar nga Beogradi për hapjen e një konflikti të ri në rajon. Kjo kryengritje, si çdo ta quante sulmin terrorist vet Aleksandar Vučić, shënonte fillimin e skenarit të njoftuar publikisht nga Kremlini për hapjen e një konflikti të ri krahas atij të Ukrainës në Ballkan për interesa të mirëfillta të rusomadhis dhe serbomadhis. Ky skenar u përgatit me kujdes në rrafshin politik dhe ushtarak nga Beogradi. Në funksion të radikalizimit të gjendjes, Partia Demokratike i bën thirrje Komunitet Ndërkombëtar të dorëzojë sa më parë Aleksandar Vučićin në gjykatën e Hagës për pjesëmarrjen e tij thelbësore në genocid dhe krime shfarose kundër njerëzimit të kryera nga Beogradi ndaj boshnjakëve dhe shqiptarëve pak vite më parë. Mëtej, Berisha dënoi dhe reagimin e kryeministrit Edi Rama për sulmin në veri, pasi sipas tij, ai nuk shprehu ngushëllime për policin e vrarë. Nuk shprehu ngushëllime për policin e rënë në krye të detyrës, sikur në Banjës po ndodhte një përleshje midis bandash dhe banditësh. Së dyti, duke besuar se kryengritja nuk do të shtypej nga policia e Kosovës, përsëriti me urgjencë kërkesë në njohur të Beogradit për konferencë ndërkombëtare vetëm për të xhbër arritjet 23 vjeçare të Kosovës në rrugën e lirisë dhe të pavarësisë dhe për të hapur dyrt për uljen e Rusisë në këtë tovolin kërkesë kjo sine qua non e Serbisë. Partia Demokratike mbështet pa rezervë të drejtë në autoriteteve të Kosovës për mbrojtjen e integritetit territorial dhe sovranitetit të vendit. Ajo përgëzon dhe përshëndet policinë e Kosovës për guximin, trimërin dhe vendosmërin. Ish kryeministri tha se opozita dënon ashpër sulmin ndaj policëve të Kosovës, duke shtuar se me heshtin e tij për rreth 40 orë, Aleksandar Vučić e pranoi se ajo ishte një kryengritje armatosur. Albert Aliljaj do t'jetë kryetari i bashkisë së Kuksit për pak më shumë se 3 vjetë. Kuksianët ja besuan sërish punën e pushtetit vendor kandidatit e Edi Ramës dhe jo atit të Sali Berishës. Albert Aliljaj ka fituar me më shumë se 5500 vota për ballë kandidatit të koalicionit Bashkëfitoj me Mirivata. Kuksianët duke se kanë zgjedhur sërish Partinë Socialiste për të qeverisur, teksa Albert Aliljaj ka fituar me rezultat të thellë ndaj kandidatit të Berishës Emri Vata, pavarësisht skandalit të Safet Gjicit. Në zgjedhjet e përsëritura, kandidati i Partisë Socialiste Albert Aliljaj filloi fitoren me një diferencë prej 5594 votash. Ajo vetëm i fitoi zgjedhjet, por mori më shumë se 2 fishin e votave në krahasim me vendoret e majit, madje mundi dhe vetë Safet Gjicin. 4 muaj më parë ish kryebashkiaku i Kuksit fitoi me 2020 vota më shumë ndaj Admir Sinamatit të opozitës. Unë kalenderoj me gjithë zemër, gjithë qytetarë të Kuksit, kam bindje partijake, u premtoj që do jem kran tyre për të ardhur në ndihmë lidhe me shumë e shumë problematika të rrezikshme gjatë këtyre 30 viteve. Dhe jap një mesaj të qartë politikës që duhet të jenë sa më afër njerëzve në nevojë, sa më afër qytetarëve dhe fitoria e thellë në Kukës tregoi që Kuksi vlerëson njerëzit e punës, njerëzit cilët janë pranë tyre, njerëzit që banojnë në Kukës me hallet e çdo qytetari.
Sipas KQZ-s, në zgjedhjet e së dielës morën pjesë 45.63%, kështu më pak qytetarë ushtruan të drejtën e votës krahasuar me zgjedhjet e 14 majit, ku fitoi socialisti Safet Gjici, mandati i cilit zgjati pak për shkak të skandalit seksual ku ai u përfshi. Presidenti Bajram Begaj ka dekretuar një val tjetër emërimesh dhe shkarkimesh të disa prej ambasadorëve. Kështu me propozim të kryeministrit i Tiranës, i emërton Albana Dolltarin ambasadore në Suedi dhe Finland, e cila do të zëvendësojë në këtë detyrë Virgjir Kulen. Ndryshimet e ambasadorëve janë bërë edhe në Bullgari dhe në Spanjë. Presidenti i Republikës Bajram Begaj me propozimin e kryeministrit dekretoi sot lirimin e tre ambasadorëve dhe emërimet e ambasadorëve të rinj në vendet respektive. Konkretisht Begaj dekretoi lirimin e Donika Hoxhës nga detyra e ambasadorit të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot të Republikës së Shqipërisë në Republikën e Bullgarisë resident, si dhe nga detyra e ambasadorit të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot të Republikës së Shqipërisë në Republikën e Moldavisë si jo resident. Në këtë detyrë emërohet zonja Inid Milo, ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot të Republikës së Shqipërisë në Republikën e Bullgarisë resident. Dhe ambasadori jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Moldavisë si jo resident. Po ashtu presidenti liroi Gazmend Barbullushin nga detyra ambasadorit të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Spanjës resident, si dhe nga detyra ambasadorit të jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Marokut, në Republikën Islamike të Mauritanisë dhe Principatën e Andorës jo resident. Në këtë detyrë emërohet zonja Antela Xhika, ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Spanjës resident dhe ambasadori jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Marokut, në Republikën Islamike të Mauritanës dhe Principatën e Andorës si jo resident. Begaj liroi Virgjil Kulen nga detyra ambasadorit i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Suedisë rezidenci dhe nga detyra ambasadorit i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Finlandës, Republikën e Islandës dhe në Mbretërinë e Norvegjisë si jo resident. Në këtë detyrë emërtohet zonja Albana Datullari, ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Mbretërinë e Suedisë rezident. Ambasadori i jashtëzakonshëm dhe fuqiplot i Republikës së Shqipërisë në Republikën e Finlandës, Republikën e Islandës dhe në Mbretërinë e Norvegjisë si jo rezident. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi ka bërë një kërkesë në SPAK për informacion në lidhje me çështjen e zyrtarit të lartë të FBI-së Charles Megonigal dhe lidhjeve me kryeministrin Idi Rama. Bardhi risjell në vëmendje kallëzimin penal të kryer nga Partia Demokratike në janar të këtij viti, ku akuzonte kreun e qeverisë Idi Rama lidhur me aferën Megonigal. Pas pranimit të fajsisë nga ish-zyrtari i FBI-së Charles McGonigal në gjykatën amerikane, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, është drejtuar me një kërkesë zyrtare SPAK-ut, ku informon zyrtarisht me zhvillimet e drejtësisë amerikane dhe i kërkon informacion mbi ecurinë e hetimeve në Shqipëri. Pranimi i fajsisë nga shtetasi amerikan Charles McGonigal e lidhin këtë të fundit me veprime dhe mosveprime të kundralishme të shtetasit Edi Rama me detyrë kryeministër i Shqipërisë, përveç pagesës në të zezë për të nisur një hetim të rem kundër kundërshtarëve politik të kryeministrit, çka përbën qartë si korrupsion aktiv të zyrtarëve të huaj, rezulton se gjatë dëshmisë për pranimin e fajsisë Charles McGonigal ka shpjeguar se marrëdhënia me Edi Ramën e krijoi për efekt të biznesit. Gazmend Bardhi kërkoi informacion nga SPAK-u që të ruaj sekretin hetimor, por duhet të sqaroj fazën në të cilën ndodhet hetimi në vijim të procedurave ligjore të ndjekura në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me këtë çështje, ndodhur përpara dyshimeve të arsyeshme për kryerje nga shtetasi Edi Rama të veprave penale të kallëzuara nga ana jon në zbatim të nenit 110 të Kodit të Procedurës Penale, kërkojmë që të vihet në dijeni në lidhje me ecurinë e hetimit të kësaj çështje pranë prokurorisë ju drejtoni, duke ruajtur dhe pacunuar sekretin hetimor. Bardhi bën të ditur se deri më tani nuk ka asnjë informacion zyrtar nga SPAK nëse ka kërkuar apo jo nga drejtësia amerikane një kopje të dosjes dhe nëse ka nisur hetimet ndaj kryeministrit Edi Rama në Shqipëri. Në janar të këtij viti Bardhi kallëzoi penalisht kryeministrin Edi Rama lidhur me aferën Megonigal, duke paraqitur të dhëna për kryerjen e katër veprave penale: korrupsion aktiv i nënpunësve të huaj publik, deklarimi rremi pasurive, interesave private të personave të zgjedhur dhe nënpunësve publik, pastrimi produkteve të veprës penale ose veprimtarisë kriminale, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprës penale nga grupi strukturuar kriminal. Në kuadër të takimeve për të prezantuar elementë të paketës së sigurisë në shkolla, ministri i Brendshëm Tauland Balla dhe kryetari i Bashkisë Kamës Rakip Suli ishin në shkollën Ibrahim Rugova. Balla u kërkoi nxënësve veçanërisë senatit të bëhen më bashkëpunues me policinë, duke komunikuar më shumë me ta dhe ndarë shqetësime dhe informacione.
Ministri i Brendshëm Tauland Balla u ndal në shkollën Ibrahim Rugova në Kamës në kuadër të paketës së re të sigurisë në shkolla. I shoqëruar nga kryetari i bashkisë Akip Sulli dhe drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Muhamet Rumbull Aku, Balla i kërkoi nxënësve veçanërisht senatit më tepër bashkëpunim me policinë në mënyrë që të shmangen problematikat. Me kryetarin e bashkisë Kamës dhe me rolin e veçantë të policisë së shtetit, ne duam që të krijojmë më shumë siguri në shkolla dhe në perimetrin e që rrethon shkollat, rrugica që janë pranë shkollave dhe ku ju kaloni për të ardhur nga shtëpia në shkollë. Dhe në këtë përpjekje të përbashkët, mendoj që dhe senati i shkollës ka një rol të rëndësishëm për të krijuar një bashkëpunim me drejtuesit e shkollës, oficerin e sigurisë dhe shumë e rëndësishme që ne të krijojmë një frymë bashkëpunimi. Policia e shtetit, drejtori i përgjithshëm i policisë Muhamet Rumbullaku kërkoi nxënësve të besojnë më tepër policisë së shtetit. Kuadrin e paketës së sigurisë, ka marrë të gjitha masat dhe numërimi të punojnë policisë do të jetë pranë jush. Ne kërkojmë të rrisni besimin tek punonjësit e policisë. Gjithsesi cili prej nesh është një pyetje, të duhet të qenë një prej dhe një detyrim shumë më tepër për gjithë çka që kanë bërë me sigurinë tuaj. Kërkojmë të na besoni dhe të bashkëpunoni me ne në çdo moment. Faleminderit. Paketa e re e sigurisë në shkolla vjen me një perimetër të ri sigurie që kërkon të shmang përdorimin e lëndëve narkotike nga nxënësit, konfliktet në shkolla si dhe problematikat të tjera. Gjykata e posaçme për korrupsionin dhe krimin organizuar ka marrë vendimin për Lefter Kokën, Alçi Blakon dhe 13 të pandehurit të tjerë. Ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka do të vuajë 6 vite e 8 muaj burg, ndërkohë ish-sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit Alçi Blako do të vuajë 2 vite dhe 8 muaj burg. Gjykata e posaçme për korrupsion dhe krim të organizuar ka marrë vendimin për Lefter Kokën, Alçi Blakon dhe 13 pandehurit të tjerë. Ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka është dënuar me 10 vite burg, por me gjykim të shkurtuar do të vuajë 6.8 vite burg. Në seancën e kaluar, ish-ministri i Mjedisit Lefter Koka shfaqsoi veten për ballë akuzave lidhur me inceneratorin e Fierit, i pranishëm në GJKO në seancën e konkluzioneve të mbrojtjes. Ish-ministri tha ndër të tjera se nuk ka pasur fuqi vendimarrëse në këtë çështje dhe se vetëm ka ekzistuar. SPA ka kërkuar 10 vjet burg për Lefter Kokën, po për shkak të pranimit të gjykimit të shkurtuar përfundimisht, prokuroria kërkon që ai të dënohet me 6 vite 8 muaj burg, i njëjti dënimi kërkuar ndaj tij dhe në procesin për inceneratorin e Elbasanit. Për ish-deputetin socialist Alçi Blaku kërkuan 7 vite për shkak të pranimit të gjykimit të shkurtuar, prokuroria kërkon përfundimisht dënimin me 4 vite 8 muaj, ndërsa për Klodian Zoton, aksioner kryesor i koncesionarit të Fierit, ende në kërkim u kërkuan dënim në 12 vite burg. Për shkak të pranimit të gjykimit të shkurtuar përfundimisht, prokuroria kërkon që ai të dënohet me 6 vite e 8 muaj burg. Hetimet për inceneratorin e Fierit u mbyllën në dhjetor 2022, sipas akuzave të SPAK për inceneratorin e Fierit u paguan 4 milion euro për punë që nuk u kryen asnjëherë, ndërsa 60 milion lek është dëmi shkaktuar në buxhetin e shtetit në skemën e mashtrimit, ndërsa Klodian Zoto, aksioner kryesor i koncesionarit të këtij inceneratori, është dënuar me 12 vite burg, nga të cilët do të vuajë në qeli 8 vite. Ndërkohë, gjykata e posaçme ka vendosur të lirojë nga qelia duke shpallur pafajshëm për akuzat e ngritura zëvendës presidentin e FSHF-s Arben Dervishi, Ariola Kodrën dhe Yuri Merajin. Me shërbim prove janë dënuar 5 nga të pandehurit, përkatësisht Gentian Zifla, Regan Mirdani, Sabina Canameri, Azem Shtateri, Florian Muça dhe Pollumba Beshe. Hetimet për inceneratorin e Fierit u mbyllën në 2022-shën, ku sipas pak rezulton se për këtë incinerator janë paguar 4 milion euro për punën që nuk është kryer, ndërkohë që zyrtarët e përfshirë në aferë kishin shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm prej 60 milion lek përmes skemës së mashtrimit. Gjykata e Shkodrës caktoi masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor për të dyshuarin e pjesëmarrjes në vrasjen e Walter Fierzës në Shkodër. Paolo Mohilli njihet si vrasi i dyshuarit Klodian Mohillit, i cili ishte autori i dyshuarit shpallur në kërkim për vrasjen. Gjykata e Shkodrës ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg me afat 30 ditor për të arrestuarin Paolo Mohillin, i dyshuar si pjesëmarrës në vrasjen e Walter Fierzës në Shkodër. Paolo Mohilli është vëllai i autorit të krimit Klodian Mohilli, i cili tashmë është shpallur në kërkim. Në kërkim për këtë ngjarje vijojnë të jenë Lucian Mohilli, Aleksandër Mohilli dhe Anton Dushaj.
Klevis Fjerza disa minuta para vrasjes së vëllait të tij ishte konfliktuar ashpër me tre vëllezërit, Klodian Mohillin, Paulo Mohillin, Lucian Mohillin dhe kushërirën e tyre Aleksandr Mohillin dhe Anton Dushaj. Shkak i konfliktit ishte bërë debati për parkimin e një automjeti. Sipas dosjes hetimore, njëri nga vëllezërit Mohilli, Klodian Mohillin, në konflikte sipër e ka nxjerrë një armë zjarri pistolet duke ia vendosur në gjoks Klevis Fjerzës. Në këtë moment kanë ndërhyrë dy shokut e këtij të fundit, Gjok Çukaj dhe Agustin Lukaj, duke bërë të mundur heqjen e pistoletës nga dorë e Klodian Mohillit. Këtë armë ata e kanë hedhur rreth 60 metra larg vendit të ngjarjes me qëllim për të shmangur ndonjë pasojë më të rëndë. Walter Fjerza është nisur në drejtim të ngjarjes me automjetin Foristrad Nissan Avara, por në të njëjtën kohë pasi Klodian Mohilli i iku nga duart arma pistoleta i ka shkuar në makinën e tij dhe ka marrë një armë tjetër automatike Kalashnikov, të cilën e mbante në automjetin Foristrad. Pikurisht me Kalash Mohilli ka qelluar në drejtim të automjetit që drejtohej nga Walter Fjerza, ku sipas suaj të shtënave, ky i fundit ka marrë një plumb në kokë duke humbur jetën në vend. Pas kryerjes së krimit, tre vëllezërit Mohilli dhe dy kushërinjtë e tyre, Aleksandr Mohilli dhe Anton Dushaj, janë larguar nga vendi i ngjarjes. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i paqëndrueshëm me kthjellime, vranësira kalimtare dhe rreshje të pakta shio. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 31 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1-9 metër për sekond në drejtimin veriperëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball. Ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 18-28 gradë Celsius, Kukës 11-19 gradë Celsius, Peshkopi 17-25 gradë Celsius, Tiranë 19-31 gradë Celsius, Durrës 21-28 gradë Celsius, Kavaj 22-28 gradë Celsius, Elbasan 19-30 gradë Celsius, Berat 18-29 gradë Celsius, Korçë 11-19 gradë Celsius, Florë 21-27 gradë Celsius, Gjirokastër 17-25 gradë Celsius, Sarand 18-25 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare, të cilat do të jenë të pranishme në të gjithë territorin. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 13 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 24 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1-3 metër për sekond në drejtimin juglindor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 14-22 gradë Celsius, Podujev 14-21 gradë Celsius, Skënderaj 14-22 gradë Celsius, Pej 15-22 gradë Celsius, Prishtinë 15-22 gradë Celsius, Gjakov 16-24 gradë Celsius, Malishev 16-23 gradë Celsius, Gjilan 14-21 gradë Celsius, Ferizaj 13-23 gradë Celsius, Kaçanik 14-21 gradë Celsius, Prizren 15-23 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Bashkë do të takohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirëdakofshëm.